Ajo që unë do thosha sot është koha që ne duhet shikojmë në radhë parë organizimin, duke u nisur dhe nga ajo që u thash më parë, që andojnë 2001-2005. Mendoj që paragjykimet janë normale, sepse njerëz jemi. Paragjykime kemi për njëri për tjetrin, qef ngelje kemi me njëri me tjetrin. Por këto nuk është se janë për herë të parë, kanë ekzistuar edhe më përpara. Prandaj duhet një gjykim çik më i hapur që të ketë një koalicion të përgjithshëm opozitar dhe besoj do ishte më i vlefshëm në këtë koalicion opozitar dhe nga pikpamja elektorale dhe zonja Topalli dhe zoti Patosi, si njerëz që kanë një lidhje, një kontribut me strukturat e Partisë Demokratike që nuk mund t'i mohojnë. Dhe kjo do të vinë në shërbim të një fuqie më të mirë opozitare përfitore në zgjedhje. Po thoni që këtij portreti këtu, do këtij grupi fotografik këtu do duhet i shtoheshin dhe portretet atyre dyve? Çdo lloj portreti, por do desha që përpara të ishte ai portreti atyre njerëzve të tjerë. Pastaj çdo lloj portreti individi do vën politik që ka kontribute, no, asnjë gjë nuk është për të neglizhuar në opozitë. Jo, qartë, po ideja është fakti dhe historia ka provuar. Keni parasysh koalicion opozitar? Të gjërë, po mendoni një listë përbashkët ku përfshihen dhe këta? Shiko, avantazhi i opozitës është që ka një koalicion partish. Ndryshe nga Rama që s'ka koalicion partish. Koalicioni partive nuk duhet të kufizohet këtu, sepse kemi dhe ala atë tjerë që nuk i keni vënë juve në fotografi. Por kur kemi ala atë tjerë dhe kemi ndërtuar dhe marrëdhënie, edhe jashtë kampit djathtë, duhet patjetër që kemi edhe mundësi se si duhet kemi një kuptim të përbashkët brenda kampit djathtë, pavarësisht nga divergjencat apo opinionet dhe paragjykimet që kemi për njëri tjetrin. Mund të kemi pas në kohën përpara, mund të kemi edhe tani. Por a ka pas paragjykim po flas nga ana jonë atko edhe për figurat cilat ishin kundër Berishës, i pari që e theu atë paragjykim ishte zoti Berisha dhe ata vetë që u afruan. Pra ka mundësi gjithmonë që në qëllime të drejta dhe të sakta për ndërtimin e një shteti evropian të ketë një qasje dhe një orientim më të mirë të çdo faktori politik dhe çdo partie politike. Prandaj mendoj që brenda kësaj biles po ja u them një gjë. Çfarë ka problem ky sistem sot? Se po të ishte një sistem tjetër do ishte më ndryshe. Ky sistem sot ka një problem të madh. Nëse vota nuk kthehet në mandat, shkon dyfish në interesin e kundërshtarit politik. Dhe un kam bindje që si zoti Patosi, zonja Topalli dhe të tjerë nuk e duan Ramën kryeministër. Dhe duke qenë kështu duhet shikojmë që atë marrëdhënie që ndërtojmë është që ti bëjmë efektive votat, ti kthejmë mandate, por të mos i shkojmë në interes të Partisë Socialiste.